shkruan Ertan Fuga. Kujtja jap votën për kryetar bashkie, ku shiri investon taksat në zonën ku mblidhen. E kam thënë, për vete 12 kritere kam përgjykuar, 12 objektiva, si Erkuli. Kush i propozon besueshëm, i jap votën pa pyetur për asgjë tjetër, jo partia, jo vegjelia, jo ushtria e të tjera budallalloqe. E para, kush rregullon parkingjet me ato kullat? Po e dyta? E dyta, kush rregullon si duhet rrugët dytësore, trotuaret e të tjerë, që janë sikur i ka bombarduar Putini në Ukrainë, sikur se i shohim në televizor. Aman, shkoni shikoni rrugën paralel me autostradën nga rrethrotullimi i Kaza Italia deri tutje, andej nga Vora, të merr Lemeria, një turpi pa par, një katastrofë ekologjike, një rrjepje e shqiptarëve që punojnë duke ua bërë makinat cop-cop. Nuk është fjala vetëm tek kjo apo ajo rrugë, puna është tek modeli i mirëmbajtjes dhe menaxhimit të tyre. Kjo zgjidhet vetëm me një parim të madh. Përgjithsisht taksat harxhohen proporcionalisht, atje ku ato ngrihen. Jo t'ia marrësh taksat babrus dhe t'i harxhosh tek bloku, jo t'ia marrësh taksat kombinatit dhe t'i harxhosh në drejtim të dajtit, duke bërë rrugë gigantomanie për trafik pushtetor. Jo t'ia marrësh alidemit e t'i çosh tek tegu. Kjo është përgjithsisht proporcionalisht lekët e mbledhura nga taksat të investohen atje ku mblidhen. Pa na thoni pak, si është përndarja e ngritjes së taksave komun pas komune, njësi pas njësi edhe investimet e tyre, pastaj flasim. Ti lëm gudulisjet dhe fjalimet patetike ku ngatrohet me konigull me restoran Donikën, ti ndajmë pak hesapet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.